Pra do një Një puzzle dinamik i një Ballkanit. dinamik shumë e madhe e Ballkanit, por Greqia e bëri më interesante, sepse nuk do të jetë ky debat në Itali. Edhe në Itali është periudhë zgjedhjesh parlamentare, por tregon shkallën e integrimit dhe përvojat e ndryshme që kanë has dy komunitetet. Dhe po sjell në vëmendje të shikuesve dy ndeshje futbolli. Do të thënë 2004 në Shqipëri Greqi dhe 2017 në Itali Shqipëri. Nëse në të parën dukej me tonë lufte, në të dytën ishin tonë si thua vëllazërore. Nuk pati asgjë të re, domethënë për te imponimit të kryeministrit, domethënë nuk pati asgjë të re që nuk i është thënë grekëve. I është thënë çështja çamë edhe nga Ilir Meta në 2001-shin, domethënë në edhe pak më e në termë eksplicit. Edhe pak më të thjeshtë shumë se sa para arsye të Greqisë veriore. Barazimi se radhë ishte shoqëruar me pozita force. Barazimi me sigurisht kanë ndryshuar, por e veshur me shumë elegancë. Kanë ndryshuar situatën. Jo, e veshur me pozita force. Aleksandër Meksi ish kryeministri i parë. Po, me Mitsotakis në vizit. Me Mitsotakis. Pa qenë kryeministër, më duket, kur kanë takuar PD. Komunitetin çam. Po. Çështjen çam, jo komunitetin. Çështja është kjo që, do të thënë, me Greqinë ti ndodhesh në një situatë paradoksale. Do të thënë, ti thu mesazhe miqësi aty s'të pret askush. Piku kryeministri, s'pret as kryetar bashkie. Niveli i vizitës është më i ulti, nuk është vizitë shtetërore që s'kemi as, nuk është vizitë zyrtare, nuk është vizitë pune, është vizitë private. Prandaj u pyeta për etiketën, si e konsideroni të adresimin? Si gatrum vizitën zyrtare me takimin, s'ka lidhje. Tani, domethënë gjithë secili këtu ka folur një 12 minuta secili mesatarisht. Tash un kam vetëm 2 minuta që po flas. Dhe po thoja me mesazhet e miqësisë, domethënë u çuan si thua si diplomacia me gafon. Pra kemi shumë probleme, por s'kemi komunikim. Kemi komunikim me qeverinë në këtë moment, sepse kemi një krizë. S'kemi komunikim as me si vëllezërit ideologjik. Po komunikojmë përmes sallave. Dhe çfarë është paradoksi? Do të thonë dy popujt e vjetër, ku diun alatja strategjike dhe në tjetër kohë gjendje lufte. Të, si e shpjegon këtë gjë? Edhe la strategjike dhe mike dhe ku diun vëllezër edhe gjendje lufte. Avokatja e Shqipërisë në BE, Samit i famshëm i Selanikut të 20 qershorit 2003-shit dhe Shqipëria humb 2 vite nga Greqia për shkak Belerit. 2 vite i humbi. Nuk i hapi kapitujt në dhjetor, tha që s'është problem, po tash vjen zgjedhjet e parlamentit të ri, në këtë vjet s'ka gjë, që është vit tjetër i humbur për Shqipërinë. Është komplet vit i humbur për shkak të Greqisë, për shkak të Belerit. Pavarësisht se kryeministri e quajti homologun e tij më të mirë të 10 viteve të fundit për të komunikuar me Greqinë. Në rregull, mund të jetë ky rasti, por asnjë problem s'ke të zgjidhur. Ke vetëm premtime. Domethënë do bëj një qendër kulturore, kur ta bësh, do hap dhomën e industrisë, kur ta hapësh, do bëj pensionet kur ti bësh, që është i vështirë, nuk është e lehtë. Nëse me Italinë arritë një sukses edhe një gjë, një proces që ka nisur para 20 vitesh dhe e finalizove, nuk do jetë lehtë me Greqinë. Pra nuk ka asnjë problem të adresuar nga ajo që quhet agjenda shqiptare. Në anën tjetër çdo problem pothuajse të Greqisë ke pothuajse të çekuar. Do të thënë, kjo është historia, do flasim për problemet reale mes Shqipërisë dhe Greqisë apo do merrem me turin e PS-s tani në funksion të zgjedhjeve që kanë pas një viti. Nuk më duket se është funksion i zgjedhjeve, se po të ishte për zgjedhjet do të kishe folur për votën e diasporës. Nuk më duket se është një joshje e madhe e njerëzve që të kthehen se do të kishin një projekt konkret ato që vinë nga jashtë për të investuar. Është më tepër përpjekje për të vendosur një narrativ tjetër mbi narrativin e ditës.